Një vrasës shqiptar i përjashtuar fillimisht nga Britania ka arritur të kthehet sërish aty duke sfiduar kontrollet e rrepta të kufirit dhe tani është pronari një firme lavazhi makinash. 43 vjeçari Selamit Çokaj, dikur në listën e të shumë kërkuarve të Interpolit, u deportua në vitin 2009 dhe ju ndalua hyrja në Britani, raporton The Sun. Por tani ai është pronari një pike lavazhi në Oldby, Leicester, duke përdorur emrin e tij të vërtet, ndërsa jeton me familjen në një shtëpi të marrë me qira 1500 pound në muaj aty pranë. Zyrtarët britanike deportuan Çokajn në 2009-ën, pasi zbuluan se ishte dënuar me 20 vjet burg për një vrasje në Shqipëri, por ai ka gjetur mënyrën të sfidoj kontrollet e rrepta britanike të sigurisë dhe tani jeton pa problem në Britani, duke administruar edhe një firmë me fitime deri në 40.000 pound në vit. Kjo ka ngritur pikpyetje të mëdha për sigurinë e kufive të Britanisë dhe një deputet ka kërkuar hetimin e menjëhershëm të çështjes. Çokaj kishte mbritur fillimisht në Britani me identitetin Valton Gashi duke përfituar nga kriza e refugjatëve kosovar. Ai ishte dënuar me burg në vitin 1994 nga autoritetet shqiptare për një vrasje me thik, por ishte larguar në 97-ën gjatë razirave.